E di tani ku me di. Andri ka ide të qarta. Tani po, e, kë, prova. Shesh isha pro. Hajde. Si? Shesh isha pro më këto. Po. Ja, që Tani dhe unë e bëna time, iga një herë, iga dy herë. Bravo, jo, Po në shumë mirë. momentin, A di që po e mendoj dhe unë, thash pse s'po ikën më tepër. Ju më ikëm që fillim, më bëna gëzuar. Okej, bravo. Ike dhe pastaj i thash, hajde, thash, jemi gjithë duke kërcy, jo, tha, du me nejtë vetëm. Po. Nuk nejti vetëm, iku ke tavolina Rogertit, pastaj iku te tavolina Mirit, ke tavolina jonë s'erdhi. Po pse s'erdhi? Me që s'flet me Malin, as s'flet me Stenalin, as s'flet me Stelinën, me Kursin, se gjithë kanë ardhur ke tavolina jonë. Po, krejt. Me Kështu ty, që me s'jam ty. s'jam unë problemi. Jo, me ty. S'jam Ti je unë. problemi. Ha? Ti je problemi. Jo, do ta mendosh që çik këtë vështrimin ndryshe ta kuptosh. Ku është? Qysh ha? Thuaj pra. Po pra unë jam tipi drejt për drejt, unë s'po los. Po pra po. Nëse. Ma gjallë, ma gjallë. Ma gjallë. Nuk ka lidhje ajo me Selinin, janë dy botë komplet ndryshe ato. Po, gjimër, Janë po, janë komplet ndryshe si persona. S'ka lidhje me njëri tjetrin. Po dhe unë me Selinën jemi komplet ndryshe si karakter, do me thonë. Varet, jo gjithë janë një lloj. Unë Je e kam keni thënë, energjinë e njëjtë. energjia është e njëjtë. Unë kam thënë, edhe në klip ishte prerë, sepse unë pata thënë që në këtë Big Brother, Selina po lun si negative dhe nuk po del ana pozitive. Edhe unë po luja si më pozitive, më kështu, edhe unë du që ti dalje i pozitiviteti, tri me njerëzit. A ka lojën e vet. Ajo ka lojën e vet është. Të rri me njerëzit kur të largohet nga Miri. Po pra, kur largohet nga Miri që rrin me njerëz, tamam, është gjë tjetër. Jo di e Gimbo. Unë kam nejtë shumë me Selinin në fillim. Dy herë tjera kështu. Boja muhabet, gallata, rrishim vetëm, po muhabetet përgjithshme. Doli Prime, se Miri, Dy herë rria unë me Selinin na ndiqte me sy, në për shtëpi. Edhe i pata Si që thënë po me dy? kujdes. Na ndiqte me sy në për shtëpi. Personi ma negativ këtu. Sa e rria me atë më hidhte kunja. Kisha bë për gjithë gocave të shtëpisë sot, i kisha bë omlet. Ka ndodhur me ty apo? Edhe po, gjithë gocave të shtëpisë i kisha bë omlet, po gjithave. E thash dhe Selinit, sa ju Selini ke dhoma gjumit, del Miri. Bravo. Çka ka këtu? Kjo e imja, të ne thash janë të gocave. Jo, ha, ke ardhur veç me bë kuzhinën, si e para si gjatë, filloi ky. Shpate e miku thash. A do që thash se e rreman vestë mia. Këtë fjalë të mira. Jo, jo, zëri, zëri, thash ti dallohesh tash që atë gocë ti e vdek në sy në shtëpi. Sa ajo e loja këtij Selini. Ky bën si dashuru me atë që të keq kuptohet jashtë. Edhe duke mos e pranuar kurrë, se me e pranu ky pastaj fundoset se ikën direkt ajo. Po e pranoi ky, se aha ajo pastaj. Qofse ky e pranon i ditë, ajo është direkt out, është direkt larg këtij. Se pastaj ik fytyra që thot publiku, ky dashuroka dhe kjo vazhdo rri me atë. Qa ndodhi? Doli Prime. Prime unë me Selinin, mirë që na shifte vërdall, që bëheshe xhelos, bëheshe tym. Skena që unë si kisha pa për shembull, mirë me Selinin kur si shoh fare, mirë fliste për mua. Jo po po rri me Mateon, jo po po muhabet me Mateon, se han ti ke akullore Mateo.